Me 6 maj do të mbahet finalja e madhe Big Brother VIP. Në këtë natë speciale janë premtuar shumë surprize. Megjithatë, detaje ka zbuluar edhe Arbana mbrëmjen e të martës në Prime. Para se të mbyllte spektaklin, Arbana tregoi se kanë mbetur edhe 3 takime Prime-i. Luizi e kundërshtoi duke bërë llogari dhe i tha se janë 4 takime dhe më pas finalja. Mirpo Arbana zbuloi se në fakt pas 3 takimesh, një të martë para finales nuk do të ketë spektakl dhe atë ditë do të transmetohet Fan Club. Ajo gjithashtu zbuloi se në finale do të shkojnë 4 banor, ashtu sikur se ndodhi edhe vjetë.